aeroportit të nësing Hillary. Ky aeroport mikroskopik i ndodhur në Nepal konsiderohet si një nga më të rrezikshmit të botë. Si fillim rreziku kryesor është pista e tij ngritjes, vetëm 400 metra distancë, që do të thotë se gjatë nisjes duhet të nxitosh të ngrihesh në ajër përndryshe në fund të saj të pret humnera dhe vdekja gjithashtu. Sigurisht ndonjëherë 400 metra janë shumë pak dhe aksidentet nuk kanë munguar, por ai nuk është problemi vetëm. Moti gjithashtu aty është i paparashikueshëm. Në një ditë të bukur me diell, brenda 20 minutash mund të shkatërrohet çdo gjë dhe të fillojë stuhia. Gjithashtu duke qenë në lartësi të madhe, erat e forta dhe mjegulla është pothuajse e përditshme. Nga viti 2010, ky aeroport është cilësuar si një nga më të rrezikshmit në botë. Aeroporti Tonkonti, i ndodhur në Honduras. Terreni rrezikshëm malor, pista e ngritjes tepër e shkurtër e bën këtë aeroport shumë të rrezikshëm. Mendoni se vetëm vitin e kaluar 9 aksidente kanë ndodhur aty, që i bie gati një aksident çdo muaj. Dhe kur mendon se bëhet fjalë për aksident avioni, të vjen më një herë në mendje që shanset tuaja të shpëtimit janë zero. Ajo çfarë bën shumë të rrezikshëm këtë aeroport janë malet që e rrethojnë. Piloti duhet të kryejë një kthesë të fortë 45 gradë për të kaluar në mes të tyre që të mos përplaset. Dhe vetëm pilotët më të aftë dhe me eksperiencë e marrin përsipër një fluturim të tillë. Aeroporti Corcovel. Vetëm pilotët më të mirë vinë këtu. Nëse kërkon të jesh në krye të këtij fluturimi, çdo pilot duhet të zhvillojë një kurs 6 mujor para se të guxojë të fluturojë në këtë aeroport. I ndodhur në Alpet franceze dhe i rrethuar nga ato, bëjnë që erat e forta dhe stuhitë e borës të jenë gjithmonë të pranishme. Por tmerri i këtij aeroporti nuk është vetëm kjo. Duke qenë rrethuar nga Alpet, vend për zbritje të gabuar nuk ka, përndryshe përfundoni përplasur në borë, ose më keq, në malet e Alpeve ku vdekja do ishte e menjëhershme. Një herë që ulesh afër pistës, nuk ka kohë të ngrihesh më dhe të provosh përsëri, por duhet të jesh i sakt me të parën. Gjithashtu terreni i pistës është i ngrirë dhe jo i drejtë, që do të thotë dhe kur ulesh, nuk je i sigurt derisa avioni të ndalojë. Aeroporti Pegasus. Një tjetër tmerr, jo vetëm për pasagjerët e çmendur që e provojnë, por edhe për vetë pilotët të cilët duhet të kenë një aftësi të lartë pilotuese përveç një eksperiencë të madhe. Dhe sigurisht, ndonjëherë as to nuk mjaftojnë. Ky terren akulli është pista më e rëndësishme e Alaskës. Aty duhet të zbresin e të ngrihen avionët e saj. Këtij rreziku shtojnë dhe erat e forta arktike së bashku me temperaturat që arrin deri në minus 25 gradë Celsius. Ndryshe nga aeroportet e tjera, këtu avioni dhe kur ndalon nuk është i sigurt, sepse në një moment të caktuar të ditës papritur, një stuhi shpërthen dhe avioni përfundoni mbuluar nga bora. Por pa merak, edhe nëse ngecni aty, do të keni plot shok me cilët mund flisni dhe të qani hallet, derisa i ftohtit ju vrasi pas pak orësh. Gjithashtu mos harroni, të fluturim mund ta shijoni vetëm gjatë periudhës së dimrit, gjatë stuhive dhe ngricës, sepse në verë pista shkrin dhe mbulohet avash avash nga ujë. Kështu që çfarë prisni, mos u mbisni kohë. Alaska ju pret. Aeroporti Narsarsua, i ndodhur në Greenland. Njësoj si aeroporti i Alaskës, dhe ky është i mbuluar nga ngrica dhe bora, që do të thotë stres si për pilotët, ashtu dhe për pasagjerët e saj. Moti këtu gjithmonë është me stuhi, të cilat krijojnë turbulenca të mëdha dhe shikueshmëri të pakët. Erërat e forta gjithashtu rrezikojnë shumë zbritjen e avionit, duke destabilizuar atë. Shtojeni kësaj dhe pistën e ngrirë dhe do të keni parasysh një situatë tepër të rrezikshme. Por, nëse kjo si duket e rrezikshme, shtoni dhe vulkanin aktiv që ndodhet shumë pranë aeroportit, i cili her pas here lëshon sasira të mëdha hiri në atmosferë sipër reve, të cilat sipas inxhinierëve bllokojnë motorët e avionit, duke e rrëzuar atë papritur dhe duke çuar sigurisht në vdekjen tuaj të menjëhershme. Dhe nëse kjo prap nuk ju duket e rrezikshme, atëherë jeni të çmendur ose pak budallëj në kuptimin e mirë të fjalës.